Por drejtorin teknik të Akademisë së Futbollit Vllaznia, lëvizjet më të fundit në stafin e trajnerëve dhe organizimit të akademisë do shërbejnë për mirë në drejtim të rritjes së cilësisë. Mas parë është presidenti të presidencës Alban Xhaferit, ekipi është 100% në pronë e tij dhe lëvizjet janë të drejta dhe korrekte për vetë faktin sepse do fillojë një frymë re dhe ekipi si thash është privat dhe ka bol vizet që ka menu me stafin e ti dhe besoj që gjithë vizje është të drejt. E mira kësaj këtë nëshimi është gjithë të njerë i akademis është prej pjesë e jona, vetëm ka pasë vizje në grupë moshat. Ndeshjet e futbollit të moshave do të nisin me kategorinë superiore të U19-ës në 10 ditëshin e fundit të shtatorit. Mete Hasani, si ish futbolisti Vllaznisë por dhe Teutës, me të cilin ka fituar edhe trofe, komenton prag finalen e Superkupës së Shqipërisë. Besoj se është një ndeshje jashtëzakonisht e bukur, shumë e fortë, e presim me padrejmë në silë tifozë shkodranë, sepse është hera parë që lejon tifozë stadium mas pandemisë, për Shkupët e Europës. Teuta është ekip kampion, janë të dy ekipet që kanë bërë shumë mirë në Kupët e Europës këtë verë, plus edhe ndeshimet janë shumëta, të dy ekipet shpresojmë që Superkupa për një Shkodër, sepse është një motiv shumë i madhë për vitin që vjen dhe anë psikologjike lojtarëve rritet. Dhe në fund edhe një koment për një tjetër ndeshje, ajo mes Vllaznisë dhe Juventusit të femrave për Ligën e Kampioneve. Është diçka e paarritshme, e paimagjinueshme që kanë bërë vajzat e Vllaznisë me kry presidentin Lojz Matia të lush Vllaznia me Juven, domethënë është e paimagjinueshme thënë drejtën. Unë si tifoz, si pjesë e klubit, kam dëshirë ta ndjekoj këtu edhe në Torino, sepse është një eveniment shumë i madh për futbollin shkodran të vinë Juvia në Shkodër dhe besoj se me mbështetjen e tifozëve i bajthirë gjithë tifozave vinë mbështesin vajzat shkodrane sepse është krenëria e këtij qytetit, janë krenëria e Shqipërisë dhe kanë bërë gjën më madhështore si çdo vit kalon turin atë pjesë e Champions League shqiptare.